njerëz në Angli gjithmonë më pyesin për Jack. Mendojnë për Kosovën vetëm e dinë si një vend lufte. Ndërsa unë e kam përjetu si një vend mjalte, dhe për këtë e kam përzgjedhë këtë titull. Po kemi pas në dorë në kuptimin që të dy kemi shkruajt për Kosovën. Unë kam shkruajt 4 libra për Kosovën që tregojnë për ultimet e mi tona këtu. Ndërsa së bashku kemi botuar këtë libër vitin e kaluar, që është për gratë jashtë akonëtëm të Balkanët, edhe një kapitull kushtohet Kosovës edhe Shofet Alicis në këtë rast. Pra e di gjere që kemi përshkruajt në libër, por mendoj që libri imi parë quhet Travels in Blood and Honey, dhe të uftime më për gjak dhe mjalt. Edhe mjalti lidhet me fakti që kam qenë bletore, edhe kjo është një temë në libër, me po lidhet edhe me fakti që njerëz në Angli gjithmonë më pyesin për gjak, mendojnë për Kosovën vetëm e dinë si një vend lufte. Ndërsa unë e kam përjetu si një vend mjalte, dhe për këtë e kam përzgjedhë këtë titull. Pra unë mendoj që kjo është keq kuptimi më i madh, edhe kisha thënë më ardhë për mjaltë, por edhe për pejzazhet të bukur, për atë qetësinë e katundëve, edhe gjithashtu për popullin e ri, se edhe shteti më ri në Evropë, por edhe populli me sa i përket moshës e ri edhe me atë energji pozitive, atë spontaneitetit që më duket më rëndësi. Pra, edhe këto janë sendet që njerëz pëlqejnë, se po, kemi pas shumë musafirë familjare të shëpërinë. Edhe të risa edhe kemi themelu një OJF, një organizatë kamerësorë që merët me mbështetjen e fëmijëve të varfër, të marginalizuar, qysh me ndihmu me shku në shkollën e rregullt, me qenë pjesë komunitetit shumicë. Edhe për këtë arsye kemi ftuar shumë vullnetar huaj këtu në Kosovë. Edhe shumë kanë ardhur të rinë të moshuar, vendet ndryshe, me aftësit ndryshe, disë kanë ardhur veç për me kalu një dy ditë këtu, disë kanë ardhur për një muaj diçka, një shokë të tonë ka ardhur për dy javë, edhe fundit është të mbajtë për 5 vite më duket. Është duke si një vend, fillimisht është duke si një vend kur ka shumë për me ba, kërkohet shumë punë, shumë përmesim, shumë mbështetje, por më e rëndësishme është një vend kur ti mundesh me ba diçka. Nëse ti ke një instinkt për me ndihmu diçka, ose me kriju diçka, ti mundesh me mjeshme. Ka njerëz që janë dispozicion, janë mbështetës, janë pozitiv, janë optimist. Edhe shpejt kontaktet tonë, vizitorët tonë, kuptojnë, wow, në këtë vend, unë mundem me u badi qka ma shumë se sa pritët. Edhe është ti qka shumë tërheqës, kur ti kuptojnë, ndoshtë të krahës me një vend, si që është Anglia, kur gjithë qka është sistematizuar, edhe si individ, ti nuk esh një valë fuqi për me ndryshu një sen. Këtu në Kosovë, ti këpton që, okej, okay, derisa po shofë ti qka që duhet një përmërsim, një progres ti qka, edhe ti mundesh. Edhe di qka shumë pozitiv. Me për këtë me pengon shumë shprehje shka me bo, që në dëgjohet shpesh, e dinë kur ka një problem, shka me bo. Po, ka me bo. Për një men ka me bo. Edhe unë mendoj që faktikisht Kosovarët e dinë këtë, por atë shprehje bëhet pak dëshpuz për mua që njerëz dorëzohen. Nuk ka për mua të